Ankimohet vendimi i konfirmimit në detyr të shkallës e parë të vetingut për drejtuese në prokurorisë të tiranës Elizabeta Imeraj. Mbrëmjën e të hënës, komisioneri publik, njoftoj medjet se pasi shqyrtoj vendimin e komisionit pabarë të kualifikimit dhe në vlerësim të rekomandimit të operacionit ndërkomtar të monitorimit, konstaton se konfirmimin dhe tyri Elizabeta Imeraj të shtitë cënueshëm në të tërsin e ti dhe nuk plotëson kushtet për dvijuar mëtej që një në sistemin e drejtsisë. Në përmjet ankimimit, Komisioneri Publik kërkon nga Kolegji i Posat Shëmë e Apelimit të marrë në shqyrtim që është në seansë publike dhe në përfundim të gjukimit të ndryshoj vendimin e konfirmimit të sajnë të tyrë duke shkarkuar Elizabeta Imerajnë. Petimi administrativ për krye prokurore në komanduar të tiranës Elizabeta Imerajnë nuk ka qënë i thjesht, edhe gjatë seansave publike në shkallën e partë të vetingut, ajo përplas me prokurorin Theo Gjakobs, i cili kishtë vrejtje për performancën e sajnë profesionale dhe njërzore. Hetimi i kryrë nga Komisioni Pavarur i Kualifikimit për Prokurorin i Meraj ka qënë njëndër proceset më të gjata të shkallës e partë të vetingut.